Dita e pare tokës, gati 40 vjet më parë, kishte për qëllim të bëhej protesta e parë mbarkombëtare kundër ndotjes së mjedisit në historinë e vendit. Si rezultat, thot presidenti I arritit të Ditës së Tokës, Kathleen Rogers, filloi një lëvizje mbarbotërore për të mbrojtur mjedisin. It grew from an annual event in the United States. Kjo ditë u rrit nga një ngjarje vjetore në Shtetet e Bashkuara në një ngjarje globale në rreth 180 vende të botës. Në disa vende ajo është një ditë feste, por gjithnjë më shumë, e sidomos në kohët e fundit, ku bëhet një ditë kur njerëzit diskutojnë dhe ndonjëherë protestojnë për ndryshimin klimatik të mjedisit, thot ajo. Nismëtari kryesori ditës së tokës ishte senatori Gaylord Nelson, I cili vdiq në vitin 2005. Ja se që farë thot, ai në vitin 1995, rreth ditës së parë të tokës. And one day it occurred to me if I could get Një ditë më lindi ideja të organizoja një demonstratë mbarkombëtare mbi shqetësimin rreth mjedisit, aq të madhe sa të zgjoja nga xhumi politikanët dhe t'i detyroja ata që ta përfshinin këtë çështje në punën e tyre të përditshme. Pra kështu, më lindi ideja për të organizuar ditën e tokës. Edhe sot e kësaj dite, qëllimi I kësaj ngjarje nuk ka ndryshuar shumë. We're asking people around the world to call their governments. Ne po kërkojmë njerëzve në mbar botën që të kërkojnë qeverive të tyre të bëjnë diçka dramatike rreth mbrojtjes së mjedisit, thotë ajo. Tubime dhe koncerte do të organizohen sot në Shtetet e Bashkuara në 8 qytete përfshirë, edhe shëditore në kryeqytetin Washington, ku filloi gjithçka në vitin 1970.